Farbar Kadir, iš Kretar į Partijas Demokratike. Zoti Kadili, mirë se vini në studio. Faleminderit për këtë mundësi për të biseduar. Zoti Kadili, situata brenda Partisë Demokratike me sa duket është e tensionuar mes kryetarit aktual Basha dhe Berishës, ndërkohë gjatë ditës së djeshme, ish kryetari Berisha ka shpallur edhe datën për mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, është data 11 dhjetor. Sipas mendimit tuaj, Zoti Kadili, a ka mundësi Berisha të mbledh kuvendin kombëtar në një kohë kur Basha është prehur i qartë dhe i prerë që nuk do të lejojë një kuvend anti-amerikan e para, dhe e dyta duke marrë parasysh që organi më i lartë i Partisë Demokratike është pikërisht kuvendi kombëtar? A mund të përcaktoj Berisha një datë për mbledhjen e tij, kur ai faktikisht është vetëm një antar i thjeshtë i Partisë Demokratike, i përjashtuar edhe nga grupi parlamentar? Zoti Berisha po tregon vullnetin e tij politik, po demonstron qasjen e tij dhe mbështetjen e tij, dhe këtë e ka shpallur tashmë. Është në të drejtën e çdo politikani që të shpall vullnetin e tij, projektin e tij politik. Siç është edhe në të drejtën e gjithkujt tjetër për t'u bashkuar ose jo, për ta kundërshtuar ose jo projektin e Zotit Berisha apo çdo projekt tjetër. Nga ana tjetër ne kemi Zotin Basha, kryetarin në detyrë, i cili është deklaruar politikisht që është kundër të kuvendit sepse e quajnë një kuvend anti-amerikan, po nga ana tjetër ka deklaruar që nuk do ta lejojë këtë duke u kapur tek statuti. Në thelb ka një përballje midis kryetarit dhe ish-kryetarit. Ish-kryetari ka grumbulluar legitimitet prej antarësisë. Kryetari ka legitimitetin e të qenit i votuar dhe do kapet në nenet statutore. Pra njëri do mbahet nga vula, njëri do mbahet ka ata antarë që e ndjekin nga mbrapa. Ata antarë që ndjekin nga mbrapa Zotin Berisha, një pjesë mund të jenë thjesht fanatik të Zotit Berisha, dhe çfarë do lloj gjëje që thot ai, është natë, është ditë, e ndjekin. Po një pjesë tjetër shkojnë mbas Zotit Berisha sepse ai ka ditur të artikuloj disa kërkesa që lidhen me nevojën që kanë ndier antarët e Partisë Demokratike për ta ndryshuar situatën e Partisë Demokratike. Ktu kemi të bëjmë pra me një përzierje të dy flukseve që janë rrotull foltores. Jan njerëzit e Berishës dhe njerëzit e PD-s që e shohin Berishën si instrument jo si qëllim. Zoti Basha nuk ka treguar vëmendje ndaj shqetësimeve të antarëve për të dhënë si tua shpresën që nëpërmjet ti mund të ketë një korrigjim situata e Partisë Demokratike. Në thelbin e vet kemi dy lider që në mënyrë të paprincipta, si njëri si tjetri, po tregojnë mungesë totale dhimbshurie dhe respekti për sakrificat e demokratëve dhe në thelb po e coptojnë Partinë Demokratike. Data e përcaktuar nga Zoti Berisha 11 dhjetor, a e bën këtë kuvend të palishëm? Nuk është data, nuk është ndoshta edhe mënyra si mblidhet. E lishme do jetë ajo çfarë do vendoset në qofse do përballen në gjykat. Legjitime është në qofse mblidhen. Dhe në qofse antarët e kuvendit mblidhen, ajo është legjitime. A bëhet e lishme? Nuk dua të hyj fare këtij debati sepse në momentin që politika kufizohet ke procedura, ka humbur thelbin. Zoti Basha, nëse është i bindur që ky është një kuvend anti-amerikan, do drejtoj aksionin anti-amerikan të PD-s. Por jam i bindur që ai e ka të qartë që këtu nuk është një projekt anti-amerikan. Mund të ketë elemente brenda, po jo i tëra. Është treguar totalisht i pandijshëm, është treguar totalisht refuzues ndaj fluksit të demokratëve që kanë sfiduar Bashën për gabimet e tij, për mënyrën si e ka drejtuar Partinë Demokratike, për mënyrën se si e ka monopolizuar Partinë Demokratike. Dhe natyrisht i ka lënë këta, si thua, ushqim për retorikën e Zotit Berisha, i cili ka talentin që t'ju hedhë këtyre në formë angazhimesh, t'ju hedhë shpresën që ata duan. Ju thotë që do bëj primare, do të bëjmë demokratike partinë, tjera, tjera. Të dëshpëruar nga Zoti Basha, shumë njërës gjenë përgjigjen të Zoti Berisha. A është kjo përgjigje e vërteta? Për mua jo. Sepse nuk është garanti demokracisë në partinë tonë, Zoti Berisha. Në qofë se partia jonë ka pasur deficiencë, mungesë demokracie, këtë e ka pasur si rjedhim i voluntarizmit Zoti Berisha. Por e ka maskuar këtë me zotësinë e tij politike, me forcën e tij politike. Në kohët e sotme, kjo është e pa nuk zvendësohet dot, nuk mbulohet dot. Pra ne kemi një aksion politik i cili do prodhoi ndoshta në vend të Zotit Basha që është një kryetarokrat, do prodhoi një kryetarokrat tjetër që është Zoti Berisha edhe më i fortë se 31 vjet më parë.
nëse ajo del që të rrëzojë edhe një herë një kryetar partie të zgjedhur po nga ai vetë. Siç ka rrëzuar Selamin e me radhë çdo njeri të cilin e ka komanduar në punën e kryetarit. Zoti Kadilli, a mendoni se mund të ketë një ngërsh politik pasi mbledhja e kuvendit do përcaktojë edhe kryetarin e ri? Ndërkohë, Komisioni Qendror Zgjedhor një kryetar Lulzim Bashën. Qeveria po ashtu, ndërkombëtarët, veçanërisht SBA-ja, nuk mund të njohë zotin Berisha, pasi është shpallur edhe non grata. Çfarë do ndodh? Ajo që thashë në fillim, do kemi dy parti. Një parti të vulës, e cilët do ketë ndoshta edhe këto njohje ti thotë ju, dhe një parti ku do gravitoj një pjesë e rëndësishme antarësisë. Zoti Basha bën gabim kur mendon të fshihet mbas vulës dhe njohjes nga institucionet e vendit apo të ndërkombëtare, sepse një kryetar pa legitimitetin antarësisë do t'i zbehet dhe boja e vulës. Ndaj duhet që t'i japi përgjigje antarëve, jo vetes vet, jo ambicies vet për të mbajtur një karike. Se nuk është atje si kryetar për të mbajtur ambicien e tij dhe kariken e tij. Është që t'i përgjigjet demokratëve dhe mbi të gjitha të plotësoj një detyrim madhor publik që ne kemi, të prodhojmë opozitë. Zoti Basha ka sot një parti. Ka sot funksionar, ka shtuar numrin e funksionarëve, sekretarë, nën kryetarë e tjerë. Ka një grup parlamentar më të madh se ç'e kishte. Por nuk prodhon dot opozitë. Dhe këtë nuk ta jep dot vula, as mbështetje ndërkombëtare. Këtë o e bën, o nuk e bën dot. O ke zotësi ta bësh, o nuk i ke këto zotësi. Nëse nuk i ke këto zotësi dhe zgjedh edhe njerëz më të pa zotë se sa vetja, e sigurt, ngjarje e sigurt që nuk prodhon dot opozitë. Njerëzit duan opozitë, nuk duan thjesht një kryetar të PD-s. Dhe PD-ja nuk ka ekskluzivitetin e të bërit opozitë, do ta bëjë nesër një tjetër nëse nuk e bën PD-ja. Zoti Berisha këtë ka kapur si pikë të dobët. Po ta dëgjoni, nuk flet më për sovranitet, nuk flet më për shkelje statuti, flet për të tjera gjëra, flet për atë retorik politike që e kam artikuluar unë në garantime për kryetar, për një parti demokratike. Por ai nuk është përgjigje. Shumë njerëz kanë iluzionin që Berisha do ta bëjë këtë për të mirën e partisë. Unë nuk e kam pasur kurrë të iluzion dhe nuk e kam të iluzion. Shumë njerëz mendojnë që ai do vetë përmbahet. Ai nuk do vetë përmbahet. Unë i kam bërë thirrje çdo demokrati. Kërkojini dorëheqje Lulzim Bashës çdo sekond, sepse ai ka përgjegjësinë të bashkojë partinë, e çoi në përçarje partinë, është përgjegjësi e tij do të ikë edhe për kaq, jo vetëm që ka humbur 2 herë, 3 herë. Zoti Berisha duhet vetë përmbahet. E ka drejtuar të parti 23 vjet duke qenë vetë në krye të saj. E ka drejtuar edhe kur nuk ka qenë vetë në krye të saj. E ka monopol këtë parti. Një parti kur është monopol, në situatë monopol nuk ka konkurrencë, nuk ka konkurrencë idesh, nuk ka konkurrencë aksionesh politike, nuk ka konkurrencë profilesh politike. Nuk prodhon dot leadership kjo parti, sepse mbytet nga monopoli. Qoftë ky me emrin Basha, qoftë ky me emrin Berisha, apo dhe Kadilli po ta ket. Ne duhet të shëmbim monopolin, dhe Berisha është modeli që ka krijuar monopolin. Dhe s'mund të dalë nga vetvetja. Po dhe Basha është më berishist se Berisha, sepse akti i tij më berishist është shkarkimi i Berishës. Ndaj, njëri duhet iki, tjetri nuk duhet vi. Basha të iki, Berisha të mos vi. Kuvendi kombëtar po bëhet një fatalitet, por unë do doja një kuvend kombëtar jo fatalitet, jo një kuvend kombëtar traumatik, ku të shkarkojmë, do e mbrojmë, do zihemi me atje, por një kuvend kombëtar që të piqte mendimin se si duhet që kjo parti të plotësojë misionin e vet publik, të bëhet opozitë. Dhe që të bëhet opozitë do të jetë më e madhe sekretari. Këto kanë qenë tezat të cilat un kam këmbgulur në garën për kryetar partie, në manifestin tim politik për ringritjen e PD-s, të jetë më e madhe vetëm sekretari, po të jetë më e madhe se vetvetja, që do të thotë bëhet një lëvizje popullore, që ta gjejnë veten të gjithë aty brenda, dhe ata që nuk janë demokrat. Dhe nuk është hapje partie se ti kthen me listë, kush mungon nga inventari i 2013-s, thazem X Y po i kthen prapë mbrapsht. Jo, nuk është kjo hapje partisë. Hapje partisë është kur vinë në parti ata që s'kanë qenë kurrë në këtë parti. Kjo është ta hapësh partinë. Ata që gjejnë interesat e kjo parti. Qoftë edhe në një moment caktuar, qoftë edhe vetëm për një kauzë, qoftë edhe vetëm për një interes të tyre. Dhe kur kjo parti i propozon shqiptarëve diçka të re, nuk mund të jetë gjeres Ali Berisha, siç nuk është më as gjeres Lulzim Basha. Asnjëri nuk është gjere. Njëri është lider i humbur disa herë, po njëri është lider i mundur kur ka qenë kryeministër. S'mund të dalim ne mas 31 vjetësh po me një kryetar partie. Se do kemi kryetar partie, po do kemi sfidë opozitare për të mundur kundështarin ton. Kundështari ynë lumturohet nga ngërçi në të cilën futet politika e Partisë Demokratike, nga mjerimi ku ne futemi. A rrezikon kjo që të mbetemi pa opozitë apo edhe humbja e besimit në vota? Publiku e ka të humbur besimin ke opozita sot. Edhe ke ajo që është formalia dhe nuk ka besim ke kjo e reja, pavarësisht se duket sikur demokratët janë energjizuar, janë trimëruar. Duke i vajtur nga mbrapa zotit Berisha që ka talent të energjizojë turmat,
Demokratët po vrasin frikën nga humbja, po nuk largojnë dot humbjen. Mund ta vrasin frikën, mund mendojnë që nuk humbim më, po do humbim, sepse nuk prodhojmë dot gjë të re, se njerëzit nuk votojnë të shkuarën. Nuk votojnë më njerëzit për tunelin e Krabës apo rrugën Durrës-Kukës. Kur ishin në pushtet dhe s'të votuan, nuk mund të votojnë në 2025 për këto arsye. Këto janë nostalgjik, duke menduar që ne kemi bërë vetëm të mira. Jo, ne nuk kemi bërë vetëm të mira, kemi edhe kusure. Dhe për këto kusure, në 2013 na hoqën nga pushteti njerëzit me votë. Nuk na hoqën në 2018 tjetër, pa liqshëm. Po pse do na kthejnë me votë, ja ruan kusuret dhe mbajnë mend të mirat? Si natyrë njerëzore, njeriu nuk mban mend të mirat, mban mend të këqijat. Njerëzit mbajnë mend tek ne të keqen, e kanë harruar të mirën, e harruan se na rrëzuan. Atëherë ne duhet të propozojmë të mirën e të ardhmes. Dhe të mirën e të ardhmes nuk e propozoi dot Lulzim Basha, dështoi dy herë në zgjedhjet nacionale dhe në zgjedhjet lokale, dy herë tjera. Zoti Berisha ka humbur. Dhe kjo është më se mjaftueshme për të mos u kthyer më në politikë. Zoti Kadilli me shumë gjatësa, kryetari aktual Basha nuk do e pranoi kryetarin e ri. Por a ka një mekanizëm të caktuar brenda Partisë Demokratike apo për të qenë më i drejtë për drejtë? Kush do e nxjerr Lulzim Bashën nga selia e Partisë Demokratike? A rrezikon që të kemi shfaqje të padëshiruara? Nuk e di, nuk e besoj, nuk e dëshiroj, siç e tha dhe ju, shfaqje të padëshiruara nuk e dëshiroj. Un do shpresoj gjithmonë tek vetdia politike e individit politik në Partinë Demokratike. Çdo individ do zgjohet gradualisht. Disa u zgjuan me vonesë. Disa nuk u zgjuan kur ishte gara mes nesh. Mendonin që kishte nevojë të thonim na kanë vjedhur votat, jo të thonim që kemi humbur. Tani thonë gjithë kemi humbur. Do vinë një moment që thonë duhet ndruar lideri. Ka një moment se cili ka procesin e vetë politik, dhe këta individ politik duhet të kenë një proces të tyre politik. Unë këtë kam objektiv, që demokratit thjesht, ti them, nuk fiton gjë me Lulzim Bashën, nuk fiton gjë as me Sali Berishën. Fiton vetëm kur ti merë në dorë përgjegjësinë tënde dhe kërkon një zgjidhje të re. Jo një zgjidhje të përdorur apo të stër përdorur. Jo një zgjidhje që të ka çuar në humbje dhe një tjetër që edhe pse ke pas pushtetin ke humbur. Jo një zgjidhje që thot në datën 9 shtator e bën peng Lulzim Bashën. Nëse ka qenë peng, ka qenë edhe në 8, edhe në 7, edhe në 6. Dhe jo një zgjidhje si Lulzim Basha që e quan lum një pjesë qeverisës demokrate. Se nëse ka qenë lum, ka qenë edhe dje dhe par dje dhe para një viti. Subo sot, kur kemi 8 vjet që jemi në opozitë po hyjmë në të 9-tin, sot u kujtua Lulzim Basha që ka lum në Partinë Demokratike? Në qeverisjen ton? Çfarë priti që thoshte këtë gjë nëse e paska ditur? Nuk na takon më që luftën ton ta zvoglojmë këto dy individ. Çfarë të keq që kanë këto dy individ? E kam personalizuar politikën e Partisë Demokratike. Unë nuk lë kuvendin, thotë ai, unë do bëj kuvendin, thotë ky tjetri. Po demokratët e thjeshtë, çfarë fitojnë nga kjo unë e njërit apo unë e tjetrit? Asgjë. Nuk fitojnë demokratët asgjë, nuk fiton shqiptari asgjë. Se shqiptari do opozitë i dalë Edi Ramës përballë. Mos ka ta ndiset parlamentin e portokalli. Emision shumë i lëvduar për ata që e shohin dhe e bëjnë, po jo për politikë. Njerëzit e hapin televizorin, shohin parlamentin për të parë gallatën e Edi Ramës. E kupton çfarë kemi bërë ne shqiptarëve? Ja u kemi shndruar parlamentin, ja u kemi lënë në dorën e një njeriu që bën gastorin. Argëtohet me lodrën e pushtetit që kemi lënë ne. Sepse ne duhet zihemi midis njërit dhe tjetrit. Merremi me kryetarin dhe ish-kryetarin. Dhe nuk jemi në gjendje të shikojmë pak më përpara, pak më larg dhe të fillojmë që sot të ndërtojmë diçka për 2025-ën. Dhe mos i gënjejmë demokratët duke i thënë, po erdha unë e rrezoj për 3 ditë apo për 8 ditë apo nuk e rëzon dot, do një projekt solid për të rëzuar një kundërshtar, aq më tepër që ka krijuar një rjet të jashtëzakonshëm interesesh. Zoti Kadilli, ne në Shqipëri jemi mësuar që të dëgjojmë marrëveshje politike nga më të ndryshme ku armiq të përbetuar me njëri tjetrin politik kanë bërë marrëveshje, siç është ajo e vitit 2008 mes Berishës dhe Ramës për ndryshimet kushtetuese. A mendoni ju se në këto momente për situatën e krijuar brenda Partisë Demokratike Berisha ka një marrëveshje me Bashën? Kjo do ishte një tradhti shumë e madhe ndaj demokratëve, ndaj qytetarëve, ndaj partnerëve ndërkombëtar, ndaj gjithkujt. Domthonë, nëse këta njerëz nuk janë aq saçi tha shumë, por që kanë dhe më zi, e pas kanë teatr, kjo do ishte shumë e rëndë. Unë nuk guxoj as ta mendoj të tillë, por dyshoj fort që tek mungesa e parimeve tek secili dhe mungesa parimeve të çon në negociata jo parimore, dhe në marrëveshje jo parimore. Dhe çdo marrëveshje mes tyre jo parimore, apo dhe një heshtje, një paqe jo parimore, është në dëm të demokratëve, në dëm të opozitës.
Nuk do më interesoj kur një paqe, një detant mes tyre, ku njëri merr një copë të partisë dhe njëri merr një copë tjetër, s'ka rëndësi e madhe apo e vogël. Se kjo s'intereson askujt. Përveç atyre dyve, njëri strehohet politikisht në një copës dhe njëri strehohet politikisht në copën tjetër. Mua nuk më intereson fati personal as një politikani. Sado i lëvduar të ketë qenë, sado i Zotit të ketë qenë. Sado shpresë të ketë dhënë shqiptarëve. Nuk më intereson fati i tij politik. Më intereson në politik. Përse ekzistojmë? A i japim qytetarëve diçka të re apo jo? A bëhemi mbartës dhe promovues të misionit dhe vlerave qytetare apo jo? Nëse në politikë jemi për të rregulluar vetëm veten tonë, këto dy shembuj janë më se të mjaftueshëm për të mos u marr kurrë me politikë askush. Dhe për të dhënë drejt gjithë shqiptarëve të na quajnë gjithë një lloj lumë të tërë. Jo, unë se pranoj këtë. Ndaj kam mbajtur qëndrimet e mia dhe në garën për kryetar partie, edhe në manifestin politik kam kërkuar sfidat se si bëhet demokratike një parti. Dhe shqiptarët kanë dy probleme të mëdha që nuk po i zgjidhin dot në 30 vjet. Përveç leadershipit që është monopolizëm. Ne kemi monopolizuar politikën. Nuk ka konkurrencë në politikë dhe përredoj nuk ka konkurrencë në asnjë sektor tjetër të jetës tonë. As në treg, as në profesionalizëm, as në media, e ku duash të marrësh. Pse? Ka vdekur konkurenca. Dhe e dyta, ne nuk kemi problemin thjesht që drejtësia jonë është e korruptuar. Ne nuk kemi një shtet të drejtë. Shqiptarët duan drejtësi, pra duan barazi shancesh. Që kur shkon ke mjeku të trajtojsh një lloj si ti si unë. Që kur shkojmë në rrugë, policit na ndaloj një lloj si ty dhe mua. Këtë në shtet ne nuk po e bëjmë dot për shqiptarët. Shqiptarët kanë nevojë për të shtet. Konkurrencë, shanse konkurimi dhe trajtim të drejtë përballë atij që quhet shtet. Në mënyrë të njëjtë. Si mbas përgjegjësive, si mbas kontributeve e tjera. Këto dy gjëra, pse nuk bëhen? Sepse çdo kryetar partie, edhe i partisë më të vogël, të marrë Partinë Socialdemokratë të Gjinushit, 3-4 parti kanë dalë nga ajo. Secili mbante vulën e tij. Po ajo është me dëm të vogël, se është parti e vogël. Po dëmi që bëjnë këto të mëdha është shumë më i madh. Dhe dëmi që bën sot Partia Demokratike me këtë përçarje të madhe është shumë i madh. Mjafton pa aftësia Lulzim Bashës për ta mbajtur të bashkuar partinë që ai tik. Mjafton këmbgulja e Seli Berishës për ta përdorur partinë e tij për të mbrojtur e bën të panevojshëm në politikë, madje të dëmshëm në politikë. Unë me gjithë kolegët e mi kemi strukturuar një formacion tonin brenda Partisë Demokratike. Iniciativa Demokratike, ide këmbgul për një zgjidhje të tretë. Një zgjidhje tretë që është asnjëri as tjetri. Pikërisht për të qëndruar tek idetë tuaja, zoti Kadilli, a do rikandidoni për kryetar të Partisë Demokratike në rastin e mbledhjes së kuvendit? Un jam shpallur që do rikandidoj. Në garën e parë që do ketë Partia Demokratike. Se kur do të jetë gogaru, nuk e di. Kushtet e kësaj gare nuk e di sot, por i kam hyrë një projekti politik, jo thjesht për ambicjet personale, për karrierë personale, por për t'i propozuar demokratëve gjithmonë një platformë më të mirë se sa kushdo tjetër që konkuron. Manifesti politik që unë shpallë për ngritjen e Partisë Demokratike, sot e dëgjoj të artikuluar një pjesë e saj nga Basha, një pjesë nga Berisha. A ditë që të dyja refuzonin, të dyja bënin të paqen, të dyja ishin bashkë. Kur u përçanë din që kjo platformë prodhon ngacmim të mirë politik, i flet në vesh diçka demokratit, i thot ka diçka më shumë se sa fati personal i Berishës dhe Bashës. I thot që ka një mundësi që ti të bësh dikush. Dhe thirrja ime për çdo demokrat ka qenë, demokrat, bëj partinë tënde. Mos e lër veten tek dora kryetarit. Ta çmontojmë kryetarin. Ta çmontojmë vulën e kryetarit dhe të forcojmë votën e anëtarit. Po kjo nuk bëhet me garant Seli Berishën. Se në primare kemi bërë dhe kur ka qenë Seli Berisha kryetar, bën primaret e para midis të ndirit Oldashi dhe Lulzim Bashës. Nuk thanë i gjë publikisht Seli Berisha, po të gjithë dim që e rezultat që produkti preferencës Seli Berishës. Dhe kështu do të ndodhë gjithmonë. Sa ko kemi një kryetar monopolist, e meriton, thot dikush, e ka fuqin. Po, a i që është në treg e meriton. Një farë mënyrë e ka marë. A i që bëhet monopol në treg, po e ka marë një mënyrë, me hile pa hile e ka marë. Dhe shdo të thot kjo, që du të pranojmë faktin e pushtetit të monopolit? Jo. Ju, a do jeni pjesë e kuvendit kombëtar? Unë nuk e kam mbështetur dhe nuk e kam firmosur thirrjen e kuvendit, sepse nuk është aksioni im politik, unë kam aksionin tim politik. Por në çdo rast që mblidhen dy demokratë, unë jam i treti, sepse çdo mundësi për të diskutuar është një mundësi shumë e madhe për çdo demokrat. Edhe për mua për të folur demokratëve, po edhe për demokratët për të folur me njëri tjetrin. Për thënë këtë, po ju konfirmoj që nuk jam ai që e thres, nuk kam nxitur njëri që ta thrasë dhe ta firmos, por nëse mblidhen, natyrisht unë nuk mund të ignoroj prezencën e demokratëve në sallë. Qofshin ata 10%, jo sa kërkon sa duhet. Sigur thjesht një mbledhje tjetër.
Demokratët kanë nevojë të dëgjojnë njëri tjetrin. Të dëgjojnë më shumë se sa thjesht një zë. Të dëgjojnë më shumë se sa thjesht një kryetar që u flet nga Selia apo një tjetër që u flet nga një foltore e tij. Kryetari Basha ka bërë së fundmi edhe tre propozime: vettingun e politikanëve, reformën zgjedhore dhe atë territoriale. Si ju duken ju këto propozime, zoti Kadilla? Të tre janë çështje të domosdoshme për politikën. Të tre janë sfida që duhet i përballojmë. Mënyra se si është qasur Basha nuk është mënyrë korrekte. E para nuk është korrekte në koncept. Nuk mund të hysh në reforma kaq të rëndësishme pa qenë i qartë se cilat janë parimet mbi të cilat i po hyn. Po e nis nga e fundit, reforma zgjedhore. Çfarë ndryshime zgjedhore kërkojmë ne? Ju jeni në media, nuk i dini çfarë kërkon Partia Demokratike. Unë jam në politikë, nuk e di çfarë kërkon zoti Basha. Dhe këto nuk bëhen si negociata të fsheta midis ekipit të Bashës dhe ekipit të Ramës. Jo, këto janë debat publik sepse zgjedhjet janë interesi i qytetarit, pastaj ata që garon. Partitë garojnë, ato kanë ato dytat në interes. E drejta e votimit është e drejta e parë, aty që zgjedh, jo aty që zgjidhet. Po dhe sikur ti quajmë të barabarta. Si mbrohet interesi i qytetarëve që të zgjedhin ata, jo kryetari? Cili është debati? Për çfarë sistemi zgjedhor po hym? Çfarë do negociojmë? Cilat janë parimet tona? Ku qëndron partia jonë si partia djathtë? Në cilat vlera? Në cilin lloj sistemi ne mendojmë se përfaqësohen më mirë qytetarët? Në cilin lloj sistemi ne garantojmë më mirë stabilitet qeverisës? Ky është një debat publik që ka përcen jo ekipin e vogël apo Bashën, por dhe gjithë Partinë Demokratike. Dhe gjithë Partinë Socialiste, dhe i takon gjithë shoqërisë. Ndaj është hyrë kot sa për të bërë një show, për të thënë që unë po merrem me një gjë. Dhe për ta bërë çështje pazari. E njëjta gjë ke ndarja territoriale. E njëjta gjë ke vettingu. Ne shpikim instrumenta vettingu kot. Po i them unë, kam punuar 20 vjet shkuara në ngritjen e inspektoratit të deklarimit pasurive dhe konfliktit interesave. Është një inspektorat i ngritur si mbas modelit amerikan. Departamenti etikës i kanë amerikanët, është kopjuar dhe është bërë në Shqipëri inspektorati. Ai që ka drejtuar për 10 vjet, nga 90-a deri në 2000 në Amerikë, ka ardhur ne ka asistuar neve këtu. Ka financuar qeveria amerikane pa fund për ta ngritur atë inspektorat. Dhe në atë inspektorat janë depozituar të gjitha deklaratat tona dhe shkelje penale nëse un kam gënjur në deklaratë. Dhe un po ju them, Lulzim Basha le të marri tani, le të bëj një listë si opozitar. Le të vër 100 emrat më të rëndësishëm politikës shqiptare. Dhe ti thot tani spakut merre deklaratën që kanë depozituar vet dhe shko kontrolloj në shtëpi. Dhe po të them, vetëm piktura nëpër mure kanë shumë më tepër se sa kanë deklaruar pasuri. Vetëm çmimi i një koltuku mund të bëjë sa gjysma sa që kanë deklaruar. Dhe mjafton kaq për shkelje penale, shkojnë në burg të gjithë kolektivisht. Do ta bëjnë mbledhen atje. Nëse do të pastrosh politikën, ja ku është instrumenti. Ja ku janë instrumentat. Pa populizëm. Të ngrem klasën punëtore kundër burokracisë. Kjo është retorikë që për mua që kam goxha mosh, i di se si janë nisur, si janë mbitisur. Nëse duam ta pastrojmë politikën, forcoj inspektoratin. Thuaj spaku të shkojë vetë inspektorati, institucion me institucion shtetëror. Jepi edhe listën atyre që ti dyshon më tepër. Fut edhe veten të parin dhe trego se ku i ke marr ato që vilat, pse je në atë vilë që je. Kush ta paguan atë makinë që ke? Kush ta paguan fushatën? Kush ti paguan të ardhurat rrotull lart të poshtë? Se janë shumë më tepër se sa financimi që t'jep shteti. Tregoj këto, bëu i pastër dhe pastaj lufto të tjerët. Dhe po them, bëj listën, ju them si media, nxirrni po doni 100 më të përfolurit, spakut që ti marrin vetëm deklaratën. Kaq, çka kanë deklaruar? E kanë pasur për detyrim deklarojnë deri në prill. Çfarë kanë deklaruar deri në prill? Dhe kjo e pastron politikën. Zoti Kadillit, së fundmi dua një opinionin tuaj përsa i përket seancave të fundit parlamentare, debatin e krijuar mes kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashës dhe kryeministrit të vendit Edi Rama. A ju është dukur një debat i vërtet? Nuk e shoh si një debat të vërtet, sepse besojmë ndajmë një opinion që me termin i vërtet që jemi debat përmbajtësor, që ka përmbajtje. Nuk është debat ai ku thuhet unë të kafshoj, unë të ngul dhëmbët, ti e di se çat të mund, unë të du ti s'më do. Kjo është portokallia që unë thash. Nuk është fare debat politik. Debati politik do ishte ky që ju thash. Në manifestin politik unë kam pasur dy nga ato tre që ka hedhur zoti Basha. Edhe reformën territoriale, edhe kodin zgjedhor dhe tre reforma tjera të rëndësishme. Po janë dhe parimet se si i mendoj unë të bëhen ato. Janë dhe parimet mbi të cilat duhet të ngrihet negociata me palën tjetër, se nuk është negociat mjep t'jap.
është debat politik dhe në qofë se unë nuk i e bindo të maxhorancën të mjapi vota, unë do bindo opinionin publik që ajo që të munësh me vërteta. Kjo është betejë politike. Nuk është betejë politike që po të ngulë dhëmbët ky, ky si më qen ajo mangusta që vret edhe kobrën, ku diun çfarë quhet. Po është çesharake. Dhe një këshillë do t'i jepja, mos u ngatro me Ramën në këtë pjesë, se një nga talentet që ka është që të bëje si ato batutat e përditshme, s'po doja se do merret sikur do ta ofendoj si ato llazoret që s'lejnë gjë pa thënë. Ka një shprehje të mençur angleze që thotë mos u zime deri në luc, se ti do bëhesh pis, po deri do kënaqet. Ai është ajo është fusha ti, lëre, mos u kthen atë, pse mdhimset ai dhe partia dhe opozita, jo se kam një merak për Bashën në rast. Meriton të ndëshkohet më keq se aq. Zoti Kadilli, dhe së fundmi a keni një këshill për demokratët për situatën e krijuar brenda Partisë Demokratike? Demokratët bëjnë vetëm një ftesë, të marrin veten në dorë, të shohin për te leadershipit dhe të mos bien në kurthin mendor që këta dy janë lider dhe ne s'kemi tjetër. Kjo parti shpëton vetëm në qoftë se ne i shmangemi kurthit mendor që o njëri o tjetri. Na duhet një propozim i ri, ky propozim i ri mund të sjellë Partinë Demokratike në pushtet, sepse e bën parti më të madhe se kryetari, jo me kryetar dobët, po kryetari që nuk është më i fortë se partia. Dhe e bën partinë më të madhe se vetvetja dhe bën të pastër. E theksoj një parti e pastër. As me atë që quhet lum, as me atë që quhet peng. Zoti Kadilli, të falenderoj që ishe sot me mua në studio. Shumë faleminderit për të mundësi.